Duket se edhe Durrësi ka hyrë në fazën e dytë të pandemisë së COVID-19. Këtë e tregojnë shifrat e 24 orëve të fundit. Në qytetin bregdetar, dje janë regjistruar 26 raste të reja me COVID-19, ndërsa është arritur shifra e mbi 800 personave aktiv. Kryetari Konfederatës së Sindikatave në Durrës, Zia Alhysa, bën me dije se koronavirusi ka marrë shtrirje në të gjithë Durrësin, ndryshe nga vala e parë ku vatrat ishin të përcaktuara. Ka I shtip numrit, do më thonë me dy fisht numrit të raportum të marsit, edhe ka dhe shpërndarje më shumë. Kurse në marsi kishim lokale, pjesë, do më thonë, zonët të caktume, fillimi këshu ishte nga marsi, kurse edhe ishte ma letë për të bëhe epidemiologjia punën e vetë. Kurse të shi, është ka shtrirë shumë. Në një komunikim me mediat, Alhysa tha se vazhdojnë të mbetet problem mungesa e tamponëve dhe mungesa e personelit mjekësor. Kemi shpërndarje po thuj se në gjithë rreth në Durrësit COVID-it, numri është I shtuar, por na mungojnë tamponët edhe mungesa e përgjigjeve të analizëve. Tamponët nuk na vinë as 1/4 të sasisë që na nevojitet. Drejtoria e institutit thotë ka dhënë urdhën drejtoreshë e institutit që kaj tampona ka, edhe këto të ndahen. Megjithatë ne shohim që aty mungon edhe personeli derisa nuk jepen përgjigjet, mrengë laboratori I institutit, ka mungesë personeli, punohet tre turne, punojësit u shklyn të punu, por aq është kapaciteti për me kaq njerëz. Në lidhje me këto problematika, ai shprehet se është ngritur zëri disa herë prej tij, por askush nuk e ka dëgjuar. Ne e kemi ngrit zonën vazhdimisht, nuk kemi të kërku gjë që na duhet për vete, është për qytetarët. Me pa telefonat tona u çan me mesazhe e me telefonata. Ka një keq përdorim të tamponeve. Tampone për me bë tampone me 120.000 lekë, ka tampone në Shqipëri. Tampone për këto njerëzit e smurë që në të dhojë jetën, nuk ka mungese. Për aq kohë sa ende nuk ka një vaksin për virusin, Alhysa bën apel që ai të merret seriozisht.